Sonia Vezotri. Lezer Vemotra. Mirë se jeni mbledhur në kuvendin dhe referendumin më të madh në plebiscitin popullor nga shkëndra gjendëtar nga Tropoja dhe Gjirokastër nga Kalça dhe Durrës dhe ju qytetarë e qytetarë Tiranës ju uroj nga zemra mirë se keni ardhur në kuvendin e sovranit. Jemi mbledhur sonte këtu me një kushtrim, me një qëllim, me një mision për të mos pranuar më kur Shqiprinë e krimit, Shqiprinë e korrupsionit, Shqiprinë e dudris, Shqiprinë e duvakut aziatik të Evropës, për Shqiprinë si gjithë Evropa! Për Shqiprinë si gjithë Evropa! Ka 30 vite që shqiptarët bëjnë sakrifica të përditshme e përnatshme. Ju gjithë e dini, jeni dëshmitarë se si në të 30 vite e vendja mënyrë për të arritur Evropën ishte përmes largimit. Ne luftuam së bashku dhe hapëm disa dyre europiane, ne i bëmë së bashku Shqiprinë, antare të qinit e Europës, ne firmosëm marveshën e stabilizim asocimit, ne e futëm Shqiprinë në NATO, KPK Amerikas dhe vendëm europiane. Ne hoqëm vizat dhe këthyëm dignitetin qytetarëve shqiptarë, e bëmë qitë të së bashku, kur bashkuam zemrat tona, kur bashkuam votat tona, kur pastruam politikën nga krimi, kur bëm reformat në mbështetjen e Evropës, dhe jo, na shpërbleu, po vlezër dhe motra, e jemi sot përsëri në Youth Krysh të të mërshëm, produkt i lidhjes krimit me qeverinë, që kanë zgjësuar votën tuaj, produkt i një njeriu që ka marrë interesat e ti dhe klanit ti përpëzitur të korruptuar dhe të inkriminuar bi interesat e vargjushme shqiptar e fmive tuaj dhe gjithë Shqipëris. Ne jemi këtu për një dhënë një mesazh të qartë e të prerë, nuk të lëmë më të pëkosh rrugën tonë drejt Evropës. Ramaj! Ramaj! Gjasht vite e gjysëm të sundimit kriminal të Edi Ramës dhe organizatës të ti kriminale e kanë lënë Shqipërinë jashtë Evropës, vendi vetëm në botë, pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë të darkë, vendi ku janë kapur prokuroria dhe gjykatat. Sot drejtësia shqiptare është më e kapur dhe më e korruptuar se kur në këto 30 vite. Kjo është vepra e zezë Edi Ramës dhe bandës ti kriminale. Ramaj! Por, destini në Europian nuk mund betet më në duar dhe një klike kriminale, nuk mund betet më në duar dhe vullnetin
Edhe njëri u të korruptuar nga koka dhe në këmë, kryeministrit më të dështuar, më të paft, më arrogant, më gëdhështar, më të inkriminuar, më të korruptuar që kalon Shqipëria dhe Ballkani, Rëmëri! Ora, e lojës dhe popullin dhe fatën dhe popullin, ka marë fund, tani ka një dhe vetëm një rrug, të qëtirojmë Shqiprin nga qeveria krimit, të qëtirojmë zgjendjen nga krimi, kjo është bedeja për Europën, nuk ka Europa demokraci, nuk ka Europa votrenir, nuk ka Europa pandëshkuar e Tiranën dhe politikanët dhe kapur duke vjedhur zgjedhje, duke shkatruar fundetin tuaj. Vjedhja zgjedhjeve, vjedhja votës tuaj, është përmeni i çdo gjëje të keqe që ka takosur ju dhe familjet tuaja. Është përmeni i njerimit dhe i varfris, i padrejtsis, i papsis, i arogancës, i dhunës. Bikë të femen, është dërtuar Shqipëria e frikës, Shqipëria e korupcionit, Shqipëria e dudris, Shqipëria e krimit, që i takon një grusht i njerëzish, nuk janë të majtë, nuk janë socialist, janë kriminel, janë papsitur, rëmarit! Ata janë fremeni i këti pushteti kriminal. Ata janë njerëzit që kanë marë pengë të ardhme në tonë. Ata janë njerëzit të cilët duan të manë Shqiprin jashtë Europës, sepse Europa autokratë dhe korruptuar i qënë për drejtësis, i qënë në burgë, rëmëri! Kanë burgosur dhe raur papadar dhe nëna, i kanë pytur me gaz fëmijë në shpitë e tyre për t'i grabitur, kanë arrestuar dhe larguar studentët nga universiteti, kanë pushuar rektorët pedagogë, duan të asgjësojnë akademinë e shkencave, kanë burgosur dhe quar për të vrasjes krye familjarë, për kriminalet nuk i prek, prokuroria i kriminuar dhe kapur, nuk i prek, drejtësia e korruptuar, sepse da i t'pinde një njeriu, një vullneti kriminal, njeriu që ka lidhur pushtetin me krimin, dhe me krimin do të fundosh Shqiprin, po kjo nuk ka përndodhur, Rëmëri! Të qlirojmë Shqiprin, të qlirojmë Shqiprin nga zgjedhjet me krimin, nga qeverisja me krimin dhe me kriminelit. Është sot detyra më e lartë patriotike, është para kushti për të hapur rrugën e blokuar të Europës. Pa Europë nuk ka shpëtim, po kjo rrugë nuk mund hapet, sa ko që krimi qeveris parlamentin, sa ko që krimi është ullur në trezën e kabinetin qeveritar, sa ko që krimi ka kapur qykatat, sa ko që krimi dikton ekonomin, ka kapur medjat, puno, bashkë me pushtetarët, qytetarë dhe pafajshëm t'i vendi. Ndaj, për të realizuar misionin ton hynor, që është Shqipëria si gjithë Europa, ne duhet dhe do të fitojnë të betejnë me për tjetër. Me këtë ëndër, jemi mbledhur shpesh dhe kemi bërë hapa për para. Me këtë ëndër, për Shqipërinë si gjithë Europa, kemi qëndruar në ditët më të zeza të diktaturës e tiranisë së krimit.
kemi propozuar rrugdalje politike, kemi kërkuar hetimin atyre që vëllën zgjedhjen e 2017-ës, propozuar vendimin politik, detyrat e qeverisë tranzitore, por bashkimi e Tiranës me Krimin ka një përgjigje, t'i dhuroj shqiptarët, të dhuroj zgjedhje të ashme, 4 nga 7 antarët e arashtrukturës Task Force duhet t'jenë sot në burg për Tiprën, për 339-ën, për Unazën, për Edmond Bregën, për Tërota Jarisin, por janë sot të pandëshkushëm si të gjithë kriminalitet e tjerë. Kjo për arsyen e pushtetit të një njeriu, pengmarsit të Shqipërisë Evropiane, shkatrusit të drejtësisë shqiptare, Edi Ramës, Ramarit! Kasapi zgjedhjeve nuk do të mundet në të diktoj. Zgjedhje me Krimin nuk do të ketë më. Armata e Lirisë është shkritu në këm, është derdhu në sheshe, është barkuar kudo dhe për gati që sot të bëjë realitet normën e parë të Shqipërisë Evropiane. Zot në shtëpin tuaj, jeni ju, jo Krimi, Ramaji. Le të dëgjojmë këngën tonë, misionin tonë, këmbi aleman, e duam Shqiprin si gjithë Europa. Sot në nderojnë me praninë e tyre në këtë protest madhështore studentët, antarët e organizatës studentore të Partisë Popullore Evropiane, përfaqësues të partive Sinopra nga gjithë vendet e Europës. Europa, zgjedhjet evropiane, triumfi i idealit e Europës është sot. Mos provokoni, mos... Ramaji! Ndani dhunën nda invalidit, nuk Ramaji! Që nga invalidit, e keqa dhe nga i dirama dhe Krimi i përgjishme ta. Ramaji! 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 E duha Shqipërin si gjithë dhe Europa! Shqipërin si gjithë dhe Europa! Zonja dhe zotri, zonja dhe zotri, efektive dhe policis, jam dhe zritan, ata jam po ka shkërcëruar nga Krimi, sepse Krimi është komandanti vërteti policis shtetit, ruani. Ramaji! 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 Mos sënoni efektive dhe policis. Mos sënoni efektive dhe policis. Dhezë dhe motra, beteja jonë është me Krimin. Beteja jonë është me qeverinë e lidhur me Krimin. Beteja jonë nuk do të përfundoj asnjëherë pas. Ramaji! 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 E di zemrimin tuaj të dhunuar, të shpusuar, të papur, ora
Cześci blizny, olopione plafron. Forca Jan, aż pies Maria. Forca Jan, aż Baszkimi. Forca Jan, aż Szadresa. Romai, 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 Romai. Thank you.
yapıyorum. Onlar da aslında bunu bilmek sözler. Başkanın istediği gözlerin altına. Zgjedhje me klimin, zgjedhje
Medijavën nuk do ketë zgjedhje me 30 qeshar, Ramaik! Dy Shqiprit janë përballë njëra tjetrës, për kur nuk ka qenë, ka qenë të kurur, ka qenë vogël, ka qenë trembur, Shqipria e frikës, Shqipria e oligarkve, Shqipria e kriminelve, Shqipria e Tiranës, kur nuk ka qenë, ka qenë madhe, me ka qenë kurajo, ka qenë vendosur, Shqipria e shpresës, që jeni ju, qindra, mira qytetarë, anë e marë vendit, Ramaik. Ndaj, në këtë betej, nuk ndajmi, por bashkojmi, të djathë dhe të majtë, njësoj e kanë pësuar në lëkurën e tyre, njësoj në tavërinat tuaja, në shtëpit tuaja, qëmën e rilindjes kriminale, jemi të vendosur që shpresën tonë, misionin tonë për Shqiprinë Europiane të bëjmë realitet. Këtu kemi ardhur, këtu do të qëndrojmë, këtu do të bëjmë betejën tonë, këtu do të fitojmë për Shqiprinë, për demokracinë, për Europën, Ramaik! Asë një hap pas nuk do të ketë në betejën tonë. Asë një shansë nuk ka. Ky grusht kriminelesh dhe oligarkësh nën komandën e Edi Ramës, t'ju vërë këmbën në fytë shqiptarve, sepse shqiptare tani janë zgjuar, sepse shqiptare tani janë vetisuar, sepse shqiptare tani kanë kurajon, menqurin, vendosmërin, të luftojnë së bashku, për Shqipërinë si gjithë Europa, Ramaik! Ndaj, rruga e zgjidhjes politike e parashtruar me përgjegjësitë mave nga koalicioni i bashkuar i opozitës, majoranca e re, morale, politike dhe numerike në vend, është rruga që duhet të do të bashkoj çdo faktor përgjegjshëm politik. Qeveri tranzitore për të garantuar që këtë tutje ashtu si që shkruetur në kushtetut, ashtu do të jetë realitet, sovrani do jeni ju, Ramaik! Kjo nuk është loj, ky nuk është thjesht dhe vetëm një rast tjetër për të treguar forcat. Kjo është beteja për jeta vdekje, është Shqipëri Europiane, me zgjedhje Europiane, me drejtësi Europiane, me zbatim të ligjit Europian, me ekonomi Europiane, ose betej deri në fund. Deri fitore, Ramaik! Sakrificat që kjo betejë kërkon nuk bëhen në emër të një partije politike apo një koalicioni opozitar. Ato bëhen në emrin e vogëlushve shqiptar. Fati i Shqipërisë në vjet 15 vite dashme përcaktohet sonte dhe njave që vjojnë, prandaj bashkimin është i përfishëm, Ramaik! Hapi prapa nuk në qonë muaj apo vite, për plot 3 dekada pas, por kësa radhe në një tirani tjetër, në tiranin e krimit, në tiranin e oligarkisë, ku gjithë se cili prej ush nuk do tjetë më individ, nuk do tjetë më njëri i lirë, po një numër, një statistik, një njëri për të vjenur nga taksat,
për të futur në burë kur nuk paguan dhe të shpime dhe kripurat e regjis, për të shpunsuar mbi bindjet politike, apo qefet e tarafit e diramës dhe kriminelve me cilët qeveris. A mund të lëmë ne, Shqipëri, tani që jemi kaqafër, ëndrës tonë për Shqipërinë si gjithë Europa, që kryaj tuti 30 viteve tranzicion, ti e duvakun e despotizmit aziatik, a mund të lëmë ne, Shqipërinë dhe fatin e saj, në duart e Edi Ramës, Damjan Qiknurit, Tauran Palas, Gramoz Rucit, Yme Nanas, Emiliano Shulazit, Bajrave, Abdylave me Shat, kurse si jo, da jemi sot, e do jemi të fitore në kësaj peteje vendosur, kjo të pot kriminal, duhet të marë fund, Shqipëria e frikës duhet rëzohet, e do të rëzohet, Rama i! Shqipëria e shpresës, Shqipëria e pozitivitetit, e njerëzve të ndeshëm që besojnë në Zotë, besojnë në vlera, besojnë të familja, besojnë dhe duhet në theunë, nuk e traftoj kopin si traftari i Kosovës e di Rama, Rama ik! Ne jemi gjithë bashkë, tika e paka përcyshme për të tirani. Ne jemi gjithë bashkë, o qani që do të marë për para qdo mur tiranie dhe krimi sot, nesër, deri fitore, Rama ik! Ndaj, sa me herët ti thras arsyes, aq më të lehtë do t'ja bëj fatin vetes. Nuk ka pat historia një popull të nënshtrohet nga një grusht kriminelësh. Fundi i hajdutëve është i sigurt, fundi i kriminelëve është i sigurt. Fitoria e demokracisë, fitoria e lirisë, fitore e Shqipërisi gjithë Europa, është misioni ynë që të da qojmë deri në fund, Rama i! Prandaj, sakrifica e bashkimit, e pjesëmarrjes, e qëndresës, e përballjes miqtë mirë, e përballjes me tiraninë, sy për sy, e dhëm për dhëm, është garancia që kjo vajt shprese të përfshin çdo shqiptar, që kjo vajt besimi të marë për para depresionin social, psikologjik dhe ekonomik. Kjo është garancia, ju jeni ipoteka e Shqipërisi gjithë Europa, Rama i! Minuta, orë, ditë dhe javë të arshme janë decizive për të ndër. Askush këtu e anë e banë ruzullit që i ka sytë sot të këj bashkimi mahnitëshëm i shqiptarve për liri, për demokraci, nuk duhet këtë dyshim se cili është misioni ynë, se cili është vokacionin, se cili është fija jo në kuqe, letja bëjmë të ditur sot, nga fundi i sheshit Skënderbej, tek fillimi i Nën Terezës, të gjithë bashkë, e duam Shqiprin si gjithë Europa! Dhe Europës ne i sjellim një vlerë të jashtëzakonshme dhe unike, vlerën e bashkimit në shpirt e në zemra të gjithë besimtarëve të Zotit, pavarësisht musliman apo të krishterë. Dhe këtë minutë fundit dua
para se vlezrit dhe më tratona të agjërimi të afynat të t'juroj nga zemra agjërim të letet pranuar sakrifica juaj e ndriqof rrugën tërë bekimin ynar e duam Shqiprin si gjithë Europa. Që ka parë kyshesh në muzg apo në akim, po kësh muzgu i tiranis dhe akim i liris e që po bjen dhe ju jeni aksioneret e Shqipërisë gjithë Europa, sepse vlezë dhe motra sonte nga kyshesh duat zotojnë para jush dhe para kombit se qdo ndryshim kushtetus, çdo ndryshim elektoral, çdo ndryshim zgjedhor, çdo ndryshim politik do të bëhet realitet vetëm kur ta votoni ju sovrani me një referendum kombëtar dhe popullor. Ramaik! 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 Shtëpin tuaja do t'jeni vetëm ju, zotë institucionin shqiptare do t'jeni ata që caktoni ju, ju dhe t'i caktoni, ju dhe t'i shkakoni. Kjo është Europa, në një vend ku populli ka frikë qeverin, nuk ka Europë, nuk mund ketë Europë. Europë ka aty ku qeveria ka frikë popullin. Ramaik! Ramaik!